Dhe duke para ta në atë varkën që po bënin shëtitje, më kujtua se si është tallur Arifi me mua, kur i pata thënë që ky liqen do bëhet një liqen i lundrushëm për vizitorët dhe turistët që do vinë në Belç. Po si mos tallej Arifi që kishte prej vitesh në kryet bashkisë dhe luftonte me mishë me shpirt vetëm për të pastruar aq sa mund të pastronte nga plerat që e kishin mbytur këtë vend të bekuar, ndërkohë që për të ardhur deri këtu në Belç, ju e mbani mend shumë mirë, ishte një torturë e vërtet, pa rrugë, dhe ne, kur vinim këtu aso kohë, i bënim takimet elektorale aty te rruga Majtas, ku të mbyste pluri, edhe tribunën e vendosnin me balanca poshtë që mos rrinte shtrëmër. Sot, Arifi tha, janë 4.000 vizitorë që vinë çdo fundjavë këtu në Belç. Janë pak. Edhe pse ishte e paimagjinueshme që dikush të nisej nga Tirana për në Belç për ta xhuar fundjavën deri pak vite më parë. Por janë pak. Shumë më tepër do të bëhen. Shumë më tepër do të vinë këtu për të kaluar fundjavën dhe shumë më tepër turistë huaj do vinë këtu për të kaluar më shumë se sa fundjavën. Dhe kjo do të sjell pa diskutim një rritje shumë të konsiderueshme në këto vite që vinë të strukturave akomoduese të agroturizmeve, të bujtinave dhe transformimin e shumë dhomave në për shpite belçakve në dhoma për të mikpritur njerës. Nuk ka asë një gjëtë që ditë shpiltu. Ky është një vëndi bekuar dhe këtu është dashur vetëm të imaginohet me guxime ardhmja dhe të punohet për të ardhmen. Siç kemi punuar me këmbgulje gjithë këto vite, dhe siç tregojnë shifrat konkrete të bizneseve të vogla që hapen, të restoranteve që shtohen, të dhomave që vazhdojnë dhe shtohen, për të kuptuar se jemi eksaktësisht në rrugën e duhur për Belçin dhe për gjithë këtë komunitet. Por nga ana tjetër, këtu, si kudo, ka plot vajza e djem, ka plot burra e gra, që jetojnë emigracion. Është koha për t'ju dhënë atyre, jo vetëm mesazhin, por është koha për t'ju dhënë atyre dhe shtytjen që kursimet e tyre atje në emigracion t'i investojnë tek shtëpitë që kanë lënë këtu. Për t'i kthyer ato shtëpi në bujtina, për t'i kthyer ato shtëpi në agroturizëm dhe për të fituar nga shtëpitë e rindërtuara dhe transformuara në dyert hapura mikpritje për turistë, për vizitor, shumë më tepër se ç'fitojnë atje jashtë shtetit duke punuar për dikë tjetër. Për këtë arsye në planin tonë të veprimit ne kemi vendosur që gjatë mandatit të tretë do t'i japim 5.000 euro grant çdo emigranti që do të vi në Shqipëri për të rindërtuar shtëpinë e gjyshërve, shtëpinë e babës. Dhe po ashtu do t'i japim mundësinë çdo emigranti që do të hyjë në këtë rrugë të rindërtimit të shtëpive për t'i kthyer ato në një pjesë të motorit të agroturizmit në Shqipëri, mundësinë e sjelljes parave këtu. E sjelljes parave këtu në bankat e Shqipërisë pa i kërkuar llogari,
për asgjë tjetër përveç se që ato mos jenë para të krimit. Do me thënë, një amnisti specifike e fokusuar tek emigrantët që duan të kthehen këtu, qoftë fizikisht, qoftë me investimin e tyre, duan të rrinë atje dhe të hapin shpinë këtu dhe të kenë të ardhura plus, është zgjedhja e tyre, por rëndësi ka që të vinë për të hapur derën e shpisë mbyllur, të stërgjyshit dhe të prindërve. Kjo do të sjell një transformim të madh ekonomik, siç ka sjell në shumë zona të bekuar të Italisë, kur agroturizmi është futur si pjesë e motorit të zhvillimit ekonomik. Dhe agroturizmi në Shqipëri është i ri, është akoma në embrion. Ka lindur vetëm në vitet e fundit fal vizionit dhe shtysës sonë, por do të zgjerohet, do të shumëfishohet, do të rrjedhohet në gjithë Shqipërinë, duke përfituar pa diskutim nga rritja e vazhdueshme e turizmit në Bregun e Detit, ku me investimet e reja, me portin e madh turistik të Durrësit, që do tjetë një nga portet më të mëdhej të Mesdheut, një port për cilin një nga komponentët më të mëdha të botës, nga Dubai, do të investoj 2.5 miliard. Me portin e ri turistik Vlorës, që do tjetë një tjetër port turistik, që do të sjell këtu shumë turist të një kategorie tjetër, nga ata që shpenzojnë shumë më tepër me jahte. Me portin e ri turistik Sarandës, që ka filluar ndërkohë nga puna, që do të bëjë ditën gjë, dhe më tutje, më pas, me portin e Shëngjinit, ne do të kemi porta të reja, porta të reja që do të sjellin shumë më tepër njerëz, të cilët me të shkelur në Bregdetin Shqiptar, do duan të hynë më thellë, të shohin më shumë, dhe pa diskutim do duan të vinë këtu, të shkojnë atje, atje, të shijojnë natyrën fantastike. Ky është një vend i bekuar, kjo është një parajsë e bërë nga Zoti dhe e fshehur në mplera nga robi për dekada të tëra. Nga ana tjetër, për pak ditë ne hapim aeroportin e Kukësit. Për pak ditë firmosim përfundimisht kontratën për aeroportin e Vlorës. Menjëherë do të hapim garën për aeroportin e Sarandës. Do të kemi katër aeroporte në Shqipëri, dhe atyre që thonë që mos hap aeroporte se dum buk, ju them, janë fabrika buke në kuptimin më të drejtë për drejtë fjalës, sepse aeroportet sjellin lëvizje të madhe, lëvizje të madhe sjell çarkullim të madh, më parash. Sjell nevojë për shumë më tepër shërbime, për hotele, për bujtina, për bare, për restorante, për shërbime shëndetësore, për shërbime të gjitha natyrave. E pra, jemi në një fazë tani që ne nuk mund ndalem, jo më të kthehemi mbrapa. Beçi këtu ishte, liçeni këtu ishte. Pse ishte një vend nga ku të gjithë iknin dhe nuk vinte njeri për vizitë, dhe ne kur vinim, vinim nga halli kur i thonë fjalës, sepse duhet të vinim, takonim këtu njerëzit, të vinim, të bënim këtu çat mundeshim. Sa po ne morëm detyrën, i kam thënë Arifit, do ta shikosh se çat do bëjmë për Belgjë. Dhe ja ku jemi sot, kur unë postoj fotografit nga Belgjë, disa miqtë miqtë që janë jashtë nuk i besojnë. Nuk ka mundësi thonë tjetë kjo në Shqipëri. Jo vetëm që kjo është në Shqipëri, po kjo është vetëm një pjesë e asaj që do tjetë nesër. Sepse këtu në ndërkohë, nuk është vetëm liçeni, nuk janë vetëm këto godinat rrethërot të liçenit, nuk është vetëm qyteti i vogël, këtu është një histori e tërë që po vazhdon dhe po shkruhet nga gjithë fermerët e kësaj zone. Nga fermerët që sot falhapjes së kanaleve ujitës, falhapjes kanaleve kullus, falmbështetjes së vazhdueshme që ne kemi dhënë për bujqësinë, e cila i ka rritur eksportet nga rreth 100 milion dollar në 400, do t'i çojmë në mbi 1 miliard në këto 4 vite, dhe jo sepse kështu duam ne ose kështu thuhet në fushat elektorale, por sepse kështu është llogaria. Kështu thot lapsi. Dhe këta fermer do të jenë një suport i madh për gjithë këtë ekonomi të turizmit që do të zhvillohet këtu dhe në shumë zona tjera, sepse produktet e këtushme
do të jenë më të preferuarët, dhe ndërkohë gjithë zinxhiri i furnizimit do të fillojë nga këtu, pastaj do të shkojë për te, nëse kërkesa do të rritet edhe më shumë në të ardhmen. Kur unë them që Shqipëria viti 2030 duhet, atë do të bëhet kampion e Ballkanit turizëm, nuk është një ëndër që e kam parë duke fjetur. Është një ëndër që e kam parë me sy hapur, qysh se kur kam menduar se çfarë duhet bërë në Shqipëri, që në kohën që s'jam marrë me politikë, dhe nëse unë u ktheva nga emigracioni dhe hyra në politikë, nuk hyra për veten time, në kuptimin e ngushtë fjalës. Hyra sepse më ka munduar qysh në kryet herës, më ka nxjerrë edhe në lëvizjen e studentëve kundër regjimit atyre, maja që unë ndërroj për Shqipërinë, aty ku Shqipëria mund ngjitet. Dhe jam këtu akoma sot, jo për të provuar se çdo më thën ti jesh kryeministër, as për të ndënjur edhe për të shijuar pushtetin siç kanë bërë disa të tjerë, as sepse për mua pushteti është plaç, po jam këtu akoma sot sepse ne po ngjitemi drejt asaj maje dhe unë dua t'i vazhdoj t'i vë të gjitha energjitë mia, mishin dhe shpirtin që ne ta arrim atë maj. Pse mos ta arrim? Për çfarë mos ta arrim? Na i ka dhënë Zoti të gjitha. Na i ka dhënë natyra të gjitha. Dhe këto vite kanë provuar një gjë të sigurt që ky vend bëhet. Por nga ana tjetër, kush kërkon që ky vend të bëhet si vendet nga ku bën komente ku ka shkuar në emigracion në një kohë kaq të shkurtër, harron se ato vende janë bërë me dekada. Janë bërë me shekuj. Ndërkohë që ne nuk kemi nevojë për shekuj. Nuk kemi nevojë as për dekada të tëra, sepse jetojmë në një kohë ku teknologjia ka bërë mrekullinë që na ka lidhur me shpejtësi të madhe me botën, që na ka lidhur me shpejtësi të madhe me dijen. Dhe për këtë arsye, ne na duhet vetëm forca e karakterit, na duhet vetëm bindja dhe besimi, na duhet këmbëngulja dhe vendosmëria, që kur vazhdojmë ngjitemi, mos bijem pre e tundimit për të ndalur. Mos dëgjojmë zërin e lodhjes që thot, boll, pusho. Mos dëgjojmë zërin e mundimit që thot, hajde kthehemi, nuk shkojmë dot më lart. Hajde ikim. Kjo vetëm na duhet ne. Ne duhet vetëm të vazhdojmë të ngjitemi, siç vazhdojnë ngjiten çdo ditë fermerët e Belçit. Ata të cilët dalin nga shtëpia në 5 mëngjesit dhe shkojnë tek toka. Ata të cilët ju ndodh në një moment që të goditen nga breshri dhe t'i shohin të gjitha ato që kanë mbjell dhe të gjitha ato që po rrisin të shtrira për tokë dhe nuk ikin, nuk e lënë tokën e tyre, nuk dorëzohen, nuk thonë po hiki po merrem në një punë tjetër, por kthehen të nesër përsëri ke toka dhe rimbjellin dhe vazhdojnë dhe ja dalin në fund. Kjo na duhet ne. Ne na duhet karakteri i gjithë njerëzve të punës, ne na duhet karakteri i gjithë atyre që jetojnë me një biznes të vogël, të cilët nuk kanë ndënjur në kafe, te kafja e tjetrit, duke u ankuar, duke pritur që shteti t'ja u bëj jetën rrafsh, por kanë hapur fillim një kiosk të vogël, pastaj një klub më të madh, pastaj një klub edhe më të madh dhe vazhdojnë, luftojnë. Prandaj atyre ne jo kemi bërë taksën zero. Prandaj atyre ne jo kemi bërë TVSH-n zero dhe zero do t'ja u mbajmë deri në 2029, sepse ata janë njerëzit të cilët janë edhe frymëzimi ynë, edhe arsyeja pse ne punojmë, edhe forca e punës, forca e vendosmërisë. Dhe gjithë atyre ju them çfarë rëndësie ka çaj jeni demokrat socialist. E rëndësishme është që me ne këtu së bashku ne mund të bëjmë gjëra që deri dje as nuk mund të imagjinoheshin. Ne mund të bëjmë të mundura gjëra që deri dje dukeshin të pamundura dhe me ne së bashku ju e do ta keni taksën zero, të vëshën zero. Çfarë do t'ju bëj juve Partia Demokratike? Çfarë do t'ju bëj Partia Demokratike? Do ja uli në zero. Maksimumi që mund të bëj është të bëj gjumë. Dhe kjo është më pak, më e mira në fakt.
se mundet ju shkatroj fare më të taksën e shesht. 9%. Nga në tjetër, të gjitha ta që këtu janë një moshë caktuar, se vajzat që kam të përballë, në vitet 96, 97, kanë qënë fëmi. Po tjerët, e mbajnë mëndë shumë mirë se qëfar i ndodh një populli, se qëfar i ndodh një kombi, qëfar i ndodh një shteti, ku shkon Basberi Hajt, qëfar i ndodh një komuniteti njerëzish kur harron se është puna që t'jep suksesin. Kur harron se nuk ka receta që t'i bërse në të bot që t'a bëjnë jetën rafsh, dhe ku shkon Basudes, ku shkon Bas Vebiut, ku shkon Bas Gjaferit, ku shkon Bas atyre që të thonë, mjep një t'jap dy, mjep një t'jap dy, mjep një t'jap dy, dhe në fund të gjithë mbeten me kishë ngojin mes të flakve. Kështu është edhe oferta e tyre. Mjep votën të t'jap lek, mjep votën të t'jap lek, mjep votën të t'jap lek, të gjithve lek, lek, lek. Noc rokun do t'ju japin. Noc rokun do t'ju japin. Bile noc rokun ku ta gjesh. Por, humbje tjetër kohë, humbje tjetër vitesh, humbje tjetër jetën pritje, me fund keq. Nuk ndodh, nuk ka ndodh kur, e thot populli, të përsërisësh të gjithën gjë dhe të presësh një rezultat tjetër, do më thesh budala, kur e ke provu një herë, dhe ata si janë provu një herë, dy herë, dhe qarë kanë bërë në fundë, i kanë lënë të gjithë rrugëve, i kanë lënë të gjithë pashpresë. Ndërkohë që sot, pa tjetër ka plot njerëz që janë mërzitur, pa tjetër ka plot njerëz që janë pakënaqur, sepse sa më shumë bëjmë, aq më shumë e shikojmë se sa shumë më tepër mundësi ka. Deri dje në Belgjë, çfarë thoshin? Na aman rrugën. Rrugën për të ardhur e rrugën për të ikur. Aman, nuk thoshte njëri hajde bëjmë këtë që kemi bërë këtu, nuk thoshte njëri hajde bëjmë këtë që kemi bërë këtu, nuk thoshte njëri hajde të bëjmë turizëm belç, hajde si nuk asë njëri, nuk i shkon dhe bëjmë, vetëm rrugën. Sot, që kemi ardhur këtu, në këtë pikë, pa tjetër që mëndja të gjithve është vënë në lëvizje për të parë më largë, për të kërkuar më shumë, sepse sa hapet një shteg zhvillimi, a i sjell plot shtije tjera zhvillimi, pastaj plot të tjera, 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 por duhet kohë, miqtemi, duhet kohë, duhet durim, duhet punë e madhe, dhe mbi gjitha duhet karakteri fort për të rezistuar. Prandaj në 25 prill, është shumë e rëndësishme, është shumë, shumë e rëndësishme të kuptohet kjo, nuk është votë për një parti, kundër një parti e tjetër. As vot për PS, kundër PD-s aty e tjetër, as vot për PD, kundër PS. Kjo është një vot për të vendosur në çfarë Shqipërie do të jetojmë dhe si do të jetë Shqipëria 2030-s. Kjo është vot për të vendosur a do të bëhet sistemi drejtësisë ai që duam, sigurisht nuk është sot ai që duam. Por nga ana tjetër, nëse çfarë është ndërtuar sot nuk vazhdojmë ta ndërtojmë më tutje për ta plotësuar gjithë atë që kemi projektuar, por përkundrazi, e marrim atë që është ndërtuar deri sot dhe hedhim lum, atëherë janë 10 vite të tjera të humbura më spakti. Atëherë nuk ka shans të mendosh më se do ta shikosh ti në jetën tënde drejtësinë për cilën ne po luftojmë çdo ditë. Ka drejtësi dhe nuk diskutohet fare drejtësia në Gjermani, e nuk diskutohet fare në Angli, e nuk diskutohet fare në Francë, etj, etj. Por nuk është ndërtuar për disa vite. Është një sistem i tërë që do kohën e vetë, që do durim, do rezistencë, do forcë karakteri, do kokëforci, që të vazhdosh, të vazhdosh, të vazhdosh. E pra unë jam këtu, edhe në këtë fushat për të thënë, mandati i tretë nuk është për mua. Personalisht,
mandati i tretë është si ajo fraza e bukur e asaj këngës famshme popullore. As për mua, as për ti, po për gjithë Shqipërinë.